Bashkia Vlorë ka shpallur hapjen e tendrit për rivitalizimin e tregjeve tradicionale dhe agroushqimore. Projekti synon rivitalizimin e një hapësire të rëndësishme ekonomike në Vlorë, duke transformuar ishtregun e Orizit në qendër moderne të tregtisë dhe agroushqimit. Kjo iniciativë është pjesë e strategjisë për të përmirësuar infrastrukturën urbane dhe për të modernizuar tregtinë lokale, duke krijuar një mjedis të qëndrueshëm dhe funksional për tregtarët dhe konsumatorët. Sipas dokumentit në Agjencinë e Prokurimit Publik, projekti është i përqendruar në zonën ku ndodhet ishtregu i Orizit, një nga tregjet tradicionale të qytetit të Vlorës. Kjo zonë ka pasur një rol të rëndësishëm në tregjet tradicionale të qytetit, por ndër vite infrastruktura e saj është bërë e papërshtatshme dhe kërkon përmirësime. Ky projekt synon krijimin e një tregu multifunksional që ofron hapësira të përshtatshme për tregtinë agroushqimore dhe tradicionale, duke integruar një qasje urbane dhe arkitektonike. Rivitalizimi pritet të ketë një ndikim të madh ekonomik dhe social, duke përfshirë rritjen e aktivitetit ekonomik, si dhe duke krijuar mundësi të reja për tregtarët dhe bizneset e vogla. Me zgjerimin e tregjeve dhe infrastrukturës mbështetëse, pritet të krijohen vende të reja pune në sektor të ndryshëm, si tregti, shërbime dhe logjistik. Gjithashtu, krijimi i një tregu modern do të krijojë një mjedis më të sigurt dhe më tërheqës për komunitetin, thuhet në dokument. Po kështu, do të krijohen struktura moderne dhe funksionale me hapësira të gjera dhe të organizuara për tregti, si dhe do të krijohet një infrastrukturë e përshtatshme për të akomoduar aktivitetet e përditshme. Hapësirat janë të ndara në zona të dedikuara për shitje, magazinim dhe shërbime, duke siguruar qarkullim të lehtë dhe efikas për klientët. Plani përfshin edhe lidhje me rrugët kryesore për një qasje të lehtë nga automjetet. Ndërkohë, fondi limiti për llogaritur për këtë projekt është 22.768.000 lekë.